Përshëndetje miqtë e emisionit In and Out, ja ku po takohemi së bashku për të folur për më të rejat e showbizit vendor dhe atin ndërkombëtar, por si çdo herë filloj me një intervistë. Dhe sot kam një nder të veçantë dhe një kënaqësi, po besoj jo vetëm unë, po të gjithë ne, meqense kemi një ndërkëngëtare më të preferuara e cila na ka bërë krenar sa sidomos me një paraqitje të saj, është zëri më unik që i themi ne, edhe pse çto kove të fundit nuk ka qenë aktive, po gjitha këto do të na flas ku ka qenë gjatë këtyre ditëve, ku na u zhduk, shkoi vera, nuk na dëgju më të një këngë nga zani i saj mrekullueshëm. Me ne është Rona Mishliu. Rona, mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta. Faleminderit për prezantimin, për vlerësimin edhe për hapësirën që m'a dhatë. Kënaqësi shumë e madhe, të flasim për gjithçka, çka po vjen nga Rona, edhe pse arsyeja që ne do e zhvillojmë bisedën, kryesorja do të jetë festivali që do të jetë edicioni i parë i organizuar nga Rona Mishliu, po bëhet në Mitrovicë dhe po bëhet diçka që nuk është bërë asnjëherë, që po sjell një numër shumë të madh të artistëve në vendin tonë, International Jazz Days, disa ditë do t'jenë, si të lindi ideja fillimisht që fillosh të organizosh një gjë të tillë dhe bashkë në Mitrovicë? E para është shumë kënaqësi të flas për këtë projekt, për arsye se kjo ka qenë një ëndër imja e kafshme. Unë vim nga Mitrovica edhe jam rritur me tregimet e gjyshit gjyshës të prindve, për netë të veçanta që janë quajtur netë të vallëzimeve, dhe gjithë të djele që ka ndodhë në Mitrovicë. Çiftet e reja kanë festu me prezencën e Big Bandit, vallëzime të ndryshme, muzike gëzuar, qyteti ka pas shumë ngjyra, shumë gjallëri, shumë fest, dhe Mitrovica, të gjithë gjeneratat më të vjetra, pa dyshim që e kujtojnë si një vend i cili ka mbledh qytetarët nga anë e këndë Kosovës. Thjesht po mendoja që t'i shërbenim atyre kujtimeve të vjetra të cilat të sjellin një Mitrovicë që ndoshta për shembull për mua ose për njerëzit e ngjashëm si puna ime, për gjeneratat e vjetra do të ishte një përvojë e vlefshme. Kjo ka qenë arsyeja pse kam vendosur me guxu, me tentu, domethënë me Mitrovica International Jazz Days, për arsye se Mitrovica ka pas Big Bandin e parë në Kosovë. Mitrovica ka pas jazz muzikantët kryesor, domethënë që i ka prodhu, ka qenë Mitrovica. Mitrovica ka pas traditë në mbledhjen e artistëve, jo vetëm muzikantëve, por artistëve dhe të fushave të tjera në prato ndajat e artistëve që janë qujtë në qytetin e Mitrovicës. Pra, Mitrovica është një qytet që ka qenë një koqire e shumë aktiviteteve shumë kulturore. Ma dje dhe në ato vitet ma të vështirat në 90-ta, kur ka qenë shumë problematike me funksionu, shumë artist nga gjithë Kosova kanë ardhë në Mitrovicë. Do të filloj të hënën? Pillon të hënën, po. Sa ditë ka me nasë gjatë kjo festival, ku do të mbahet, kush mund të vi atje, do të të është free entry, është me hyrje apo pa hyrje, që gjithë mi që tonë të Radio Televizionit 21 ta kuptojnë që nga hëna do të filloj në Mitrovicë festivali i gjezit. Atëherë po, festivali filloj me datën 28 gusht, në orën 20 njës koncerti. Do të jemi shumë strikt me punën e orareve, për arsye se koncertet ndodhin në sheshin Isa Boletini, dhe vëllon ndodhin në sheshin qëndror të qytetit. Dhe pa dyshim që ne kemi një limit kohor të cilin duhet ta respektojmë, dhe për këtë arsye, që t'japim sa më shumë për publikun, i lusim të gjithë që të vinë në orar, pra të mos vënohen, sepse do të humbin minutat e koncertit. Zakonisht, kjo puna e orarit është që gjithmonë artistët mungojnë me dalë, s'kenë gjithmonë shtyhen, fillojnë me vënes, po se zhduke të sajere, po do të fillojnë on time, në kohë. Ne posynojmë që të fillojmë në kohë, për arsye se pas koncertit, për shembull, planifikojmë edhe, janë disa sesione të improvizimeve që ndodhin në skenë lirshëm me muzikantët, quhen jam sessions, është tradita më e vjetër dhe më e rëndësishme në muzikën jazz, ku muzikantët improvizojnë, njihen ose s'njihen, ata dalin në skenë dhe është një përjetim shumë i veçantë që Mitrovica është quhet edhe për këtë traditë që e ka pas në kohërat e mëshme. Për mos me qenë shqetësim për banorët, pa dyshim që na du të me respektu limitin kohor, kështu që iftojmë të gjithë me ardhë për ndryshe. Në datën e parë, e kemi yllin kryesor, më thënë të festivalit, një ikon të muzikës jazz. A i ka jetuar dhe punuar në shumë periudat të zhvillimit të muzikës jazz në bot, ka muzikuar me muzikantët më të mdhej në bot, edhe vetë është ikon e gjallë muzikës jazz dhe fusion. Është një basist me dhuntit hatashme, dhe më thënë të gjithë muzikante që të të shoqërojnë atë, janë tepër të emocionuar që të të kenë rastin të punojnë me atë person, se ajo është
ai është Grammy, ka, do më thënë, ai ka fitu Grammy në karierën e ti dhe është një artist... A qesim pikën, është super, super i konfirmuar, por që është edhe shumë i dashur për publikun. Okay. Sepse kur mendohet për muzikën jazz, themi, ah, jazz, e ndëgjojmë vetëm kjo grupi njerëze. Po gjithsesi, yeah. Koncerti i ti është tepër përvojë pozitive, është tepër përvojë, si më thënë, e veçantë, sepse kemi edhe dy artist në natën e fundit. Ata sapo përmbyllën turneun evropian, vazhdojnë në turneun amerikan, janë themelues të një super grupit famshëm të muzikës jazz, Snarky Puppy, Bill Lawrence edhe Michael League do të vinë në një projekt duo në Mitrovicë. Do ta ofrojnë një workshop, një punëtori për tritë e Mitrovicës, falas. Wow. Do të kontribuojnë për komunitetin që thjesht i frymëzojnë, të inspirojnë me tregimet e tyre, me mënyrën se si kompozojnë ata, si i qasin një materiali muzikor, si mundohen ta respektojnë njëri tjetrin në skenë, duke dëgjuar dhe pastaj duke komunikuar me interpretim gjatë performancës. Kështu që janë përvoja shumë veçanta që unë i ftoj të gjithë ata që po na shohin, sidomos muzikantët e ri që kanë interes, do më thënë, të vazhdojnë rrugën e tyre në muzikë, i lus shumë sincerisht, jo pse kemi nevojë që të kemi audiencë, po pse besoj që këto janë përvoja shumë të rëndësishme për ata. Që nuk haruam, duke ndodhur për herë të parë, kështu që nuk më tregove sa do të zgjasë. Po, fal, prej datës 28 gusht deri me datën 2 shtator. Koncerti i fundit që sapo e përmenda, ata do ta mbyllin me 2 shtator. Çdo natë do të fillojë në orën 20? Vetëm natën e parë fillon në orën 20, ndërsa në datën, sepse koncerti i kemi 3 ditë. Data 20, data 28, data 29 që fillon në orën 7:30 dhe ka 4 koncerte. Koncertin e ansamblit Ghana, të cilët përfaqësojnë zërin e rezistencës ukrainase. Ata i kemi ftuar për një mesazh të qartë që t'japim edhe ne, mesazhin e solidarizimit me fatkeqësitë dhe padrejtësitë që ndodhin atje. Ghana është një artiste që përdor folklorin ukrainas edhe e kombinon me muzikën jazz dhe do të dëgjojmë një koncert në gjuhën ukrainase. Wow. Domethënë është një përjetim shumë i bukur. Mandi të njëjtën natë kemi një duo që e kanë titulluar koncertin e tyre A Fairy Tale of Harmony, dhe më thëmë pralla e harmonisë. Ata vinë në piano dhe saksofon, më ndi kemi një kuartet që na vjen nga Italia, një baterist fantastik, është lider i këti grupi. Janë shumë muzikant të kërkuar dhe të rëndësishëm në skenën e muzikës jazz në Itali, dhe qërshia ambitor të është Elina Duni, e cila na ka thëmë po, me Rob Luft, shoqëruar në gitar, edhe me dy muzikantë të tjerë të cilët do ta shoqërojnë në skenë, pra është një natë ngjeshur me një program shumë të bukur. Fillon në orën 7:30 dhe mes datës 29 edhe 2 shtator kemi workshop, kemi punëtori të ndryshme që ja dedikojmë muzikantëve të profileve të ndryshme, këngëtarëve, pianistëve, atyre që janë të interesuar për kompozim, si dhe kjo eksperienca me Bill dhe Michael që është mandej dimension krejt tjetër, po. Ndërkaq kemi edhe një punëtori me kompaninë Level Up Agency, të cilët do të tregojnë ose do të shpalosin rëndësinë e prezencës së artistëve të rinë në mediat sociale, teknikat se si ata mund të shfrytëzojnë mediat sociale për ta promovuar punën e tyre. Do të ditë të mbushura me aktivitete në Mitrovicë që sigurisht pranishëm mund të jenë të gjithë njerëzit që duam, nga anë mban trevat shqipfolë, se po e them, nuk po e kofizoj vetëm me Kosovën. Po e them kështu edhe Shqipërinë, edhe Maqedoninë, kudo që kemi shqiptar, gjatë këtyre ditëve do të mund të vinë në Mitrovicë, Rona Nishliu detaje të shumë të sjell edhe në Instagram. Në Instagramin e saj personal, por edhe në Instagramin e festivalit. Aty kryesisht i kemi gjitha. Aty janë emra të shumë të artistëve, sigurisht ne do e shohim edhe një video të shkurt, ku do i shohim nga afër edhe artist të shumë që do të performojnë dhe data të cilat do t'jenë. Po te a ke me dalë në skenë? Këtë pytje ma bënë edhe në intervjisat e tjera, jo. Unë nuk do të dalë në skenë, sepse mendoj që kam një detyrë shumë të shajtë kësaj radhe, që mik pritjen ose pritjen e misafirëve ta bëjmë në mënyrën më të denjtë mundshme. Në këtë rast Rona do të jetë mbrapa skenës duke punuar. Por, ato jam sessions që tregova, që janë ato sesione që muzikantët ngjiten në skenë me vullnetin e lirë dhe me dëshirën e mirë. Ndoshta aty mund. Jo, ndoshta apo dosh. Dosh. Ron, ku je zhduk? A mund me ditë ku je zhduk? Domethënë pyetja më e madhe është ku zhduk Rona, pse s'po kënon Marona?
un po këndoj, nuk është të s'pokëndoj, por aktivitetin e kam shumë të reduktuar, sepse si që dini unë jam edhe punoj në televizionin e Kosovës, oh. Por edhe kam dy beba, dy fëmijë të vegjel. Do kam pas, të beba, do të ndalim pas. Jo, po, kam pas shumë qëllim që t'jem shumë afër okay. Se cilit hap të tyre dhe kjo pak më ka pa mundësu që t'merem edhe me muzikë, sepse kam një punë të përditshme. Ndërsa, Bardhylja dhe Noa janë rritë, stash. Po të janë rritë, stash, Bardhylja dhe Noa janë rritë. Më do njën dy fëmijët e Ronës, janë rritë ata, ta shdo është ti me vazhdu. Ke edhe një publik gjanë që me zipresi po, me dëgju Ronën. Na kemi pas se projekti i fundit është një projekt, një koncert me big band, me një orkestr të cilin e kemi realizu në Mitrovic premier, në fundin e vitit kaluar, në Prishtinë kemi pas, në Shesh, Verën Dimër, edhe në 15 vjetorin e pavarësisë së Kosovës e kemi pas në Gjilan. E ka organizu komuna e Gjilani, do më thënë, kemi qenë... kemi qenë, do më thënë, e kemi koncertuar tre herë koncertin, por thjesht planet private, mandej koncerti nuk është i thjesht, është ka gogja përgaditje organizative, nuk është që ka pak kushte për t'i plëcuar dhe për t'a vënë në skenë. Kjo është, domethënë arsyeja. E kam edhe një pyetje rond të kjo pjesa. Mos ndoshta edhe ndryshimi i komplet rrymës, po e them kështu, të showbizit. Do të thotë kemi artist çdo ditë që dalin, artist gjanër të ndryshëm muzikës. Ndoshta mos është edhe kjo pak arsyeja që thjesht ke bën një hap mbrapa dhe vetë të kshyr çfarë të ndodh. Jo. Unë çu shishë këtë muzikën çfarë të ndodh për momentin. Unë mendoj që kjo çfarë ndodh për momentin është shumë mirë, okay. Veç kisha pas dëshirë. Për shembull skena e muzikës alternative ose subkultura që karakterizojnë secilin rajon të Kosovës, ato me prodhu pak më shumë si më thon me pas më shumë prurje. Okay. Por ndryshe kjo çka po ndodh në muzikën e shijes masive, kjo është shumë mirë, po mendoj, po njerëzit po krijojnë, po punojnë, okay. Marrin pjesë në për koncerte, edhe janë shumë aktiv, kështu që ka, domethënë, shumë prezencë të tyre. Thjesht mu po mungon kjo pjesa tjetër më alternative, domethënë krijimtaria jo vetëm për veshin masiv, ndoshta edhe kjo pjesa tjetër e muzikës së lehtë, edhe kjo diçka po më duket që është më në zbehje, por përgjithsisht mendoj që jemi shumë mirë. Me pas Ronën, pa e pyet paksa për Eurovisionin është e pamundur. Në qenë se, me sa e dio një historiku në Eurovisionit, ka qenë e vetëm Rona Nishliu që është fut në peshqe të Eurovisionit, do më thënë, nga përfacimi i Shqipëris. Pas te e Rona, me ndonë që kanë qenë përfacimi duhur? Po, pa tjetër. Okay. Ma bëjnë gjithmonë këtë pytje edhe përbes. Na i kemi po atë gjithë vit pas viti përfaqësuse dhe se cili përfaqësuse, se cili këngëtar, së pari përfaqëson vetën. Edhe nuk besoj që kushdo që merë pjesë në Eurosong, ose këdo që e përzidhë festivali i radiotelevizionit shqiptar përfaqësuse në Eurosong, nuk besoj që do të shkoja atje dhe të mos paraqitet sa më mirë që ai. Okay. I ka mundësit, përgaditjet, përkushtimin, edhe përgaditjet, shumë thjesht. Nuk është e letë, as pak. Nuk është e letë, është një eksperiencë, kogja kështu me sfida, edhe eksperiencë shumë e rëndësishme në karirën, nësë cilit ashtë më ti për ne që vim prej vendeve të vogla, si që është për shembull Kosova ose Shqipëria. Dhe mendoj që kemi pas përfaqësues të fantastik. Të përfaqësohet tani edhe këmë Kosova të futet në Eurovision. Mendon që do tjetë ashtu si që duhet? U shpresoj, okay. Edhe besoj. Do rimarësh pjesë për sëri, për shambu? Jo, se unë kam pas ftesa, po thuj se gjdo vetë, më thënë, për radio televizionet shqiptar, edhe mendoj që na kemi tri, të cilët definitivisht meritojnë shumë, të shkojnë të shijojnë atë eksperiencë, të shijojnë, vërtet, të përgaditën mirë, okay. Edhe të marim pjesë në festival këtu, ti dërgojnë materialet e tyre, edhe në momentin që Kosova do të ketë të drejtën të marrë pjesë në Eurosong, kush kishe pas qef, a kona e mërë që kishe pas qef Rona, më thonë popa i Kosovës që a pas qef? Jo, tash mos më vendosni në pozitë kështu të vështirë. Që une për thonë pa kur farë problemi prapë Rona. Okej, okay, Ron, jemi në minutat e fundit. Hajtë që edhe une për thonë dikon. Hajde. Une po mendoj për shembul Dafina Zeqiri, okay. Edhe po mendoj për shembull Yll Limani, nice. Kishin me qenë dy Këto po tëmë kështu bravo, thank you.
Për sinceritetin. Kishin me qenë, po mendoj, dy ashtu hec, kishin me thjesht me shkëlqy, po ma merve, po ka dhe shumë tjerë, shpresoj që s'ma marrin, kështu se po, ka dhe të tjerë, po ne i gjithmonë i kërkojmë një emër ose dy. Ron, me qenë se jemi në minutat e fundit, festivali do të mbahet, po kryet festivali, ishala më mirë se që të po e mendoj. Falënderit shumë. Edhe fëmit, Bardhylje dhe Noa jonë rritë. A kim plana e fëmi, a kim plana e kongë. Sot shumë intervjist simpatike, u knaqa sot me ty. Kom plan për me lansu muzikë të re. Më në fond. Kështu që po shpresoj që viti tjetër duhet me qenë pa tjetër një vit ku do të lansohen disa projekte, sepse jo që s'kam këngë, kemi plot që kemi punu në gjatë gjithë kësore viteve, po thjesht nuk ka qenë momenti për me i finalizu, nuk erdi momenti për me i finalizu edhe për me i publiku. Për ndryshe unë vitin 2019 kam realizu albumin e dytë, por është një album ose është një loj muzikës që ndoshta nuk hynë në mesin e krijimtaris me të cilën publiku masiv, do më thënë, më ka pranu edhe më ka Duart Roki, do më thënë, masivisht në numër shumë më të madhë. Ne Ronën e Duart Rokisin gjithmonë, Rona, falënderit shumë që ishe pjesë e emisionit Tin & Out, knaqësie veçantë për ne, sigurisht do të shihemi edhe gjatë ditëve të festivalit. Granit shumë falënderit për mundësi, falënderit. Knaqësi. Falënderit shumë që ishit duke u shoqëruar me emisionin In & Out, falënderit që na shkruani në rrjetet tona sociale, një falënderim edhe për butikun Ketchup për kujdeset për veshën time, ndërsa ju miqtë e mi vazhdoni të shoqëroheni me Radio Televizionin 21.